Besoj që të informacion mundesh me ma dhonë, tekstin kërë e ke shkru, ku t'ja dedikove, qka ja dedikove, okay. Që ta në gudzan me thonë. Teksti, konga është, po më me thonë, është konga pak personal, është personale. Krejt personale. Po, krejt është personale. Pranoj, edhe besoj, nashta të regoj, ku t'ja më dediku, se... Po. Amo, më vijem, nashta në festival. Amo, vëqë që t'pjesë për kaldoj që është personale. Êshtë dedikim. Êshtë dedikim, absolut. Po dihet prej tekstit që është dedikim, po... Amo, besoj që keni me vrejt prej tekstit, po edhe prej interpretimit. Besoj që prej qëtyne dyja o keni me vrejt që është personale. Sa do që kënga është shumë me potencë të madhe, pra pasaj u dha një emocion, një bresht, ashtu. Po thëmi bresht, sepse edhe vetë nga titulli që mendur, nuk është këngë dashurie, apo jo? A është pak? Ka diçka. Ka diçka. Po, si do që tjetë, se edhe na shpejtë shpejtë ngutëm, nuk ka që ujtë me ngu. Në la mali, që shtu në la me ngu. Detaje do t'im dëgjur. Të marë telefonin. Mirë, mal, nëse shpresoj shumë që do t'kesh sukses, por a është regulli i parë që duhet t'a përkëtesh këtë këngë në anglisht, apo do t'a për, nëse ndodhë që të përgjedhesh, do t'a përfesosh në gjuhën Shqipe, do t'a këndosh edhe në Eurovision? Nuk e di, njerë e këmë bënë Shqip. Në fillim, krejt kongën e këmë shkrujt anglisht. Apo? Më ka ardhë ma let me shkrujt e tekstin anglisht. Okej. Po masa ne e këmë pas që në RTS është ma shumë Shqip kongë. Shqip, po. Nuk e këmë ditë sa këta është regull strikt që duhet me kongë Shqip, amo e këmë pas që këtë këngëtarë duhet e Shqip e patën. Aha. E tani e këmë kapë tekstin me që e këmë përkëthy Shqip edhe ta shumë pëlqen ma shumë Shqip. Po nëse do me pas në voj, e pas këtë gashme edhe nëse... Po, e kam këtë gashme edhe anglisht. A t'inglojnë njajtë anglisht? Po, shumë bukur dy a t'inglojnë, amo mas parim ka pëlqy anglisht, amo nashta që e këmë gutash ma shumë Shqip. Ma shumë, po. Se di edhe ma e omel del, dishysh, kur të njëne Shqip, se di pëse. Së më ka marrë me që deri që ka që mirë, amo shumë më pëlqen ma shumë Shqip të ashtë. Mal, shumë po më interesën me ditë personat të pakt janë ata që e kanë të gjukë kongën, përveç disa antarët familjes edhe personat që po punoni për festival, po cili ka qenë ai komenti i parë, kër e kanë të gjukë kongën, sepse në basë ty në mund është paka shumë me ditë edhe reagimin e njerëzve pastaj? Kër që kanë të gjukë i ka pëlqy, vlohën për shambull e kam shumë është... Kritik? Është i sinqertë shumë ashtu, dhe më nuk ta bën rafsh. Okej. Edhe kërë kanë dëgjuaj dhe i ka pëlqy, dhe më thonë, nëse kësha bo keq, më kështë tonë keq, dhe e një ato. Së ta bënë po, po, po. Është mirë, më do këtë është mirë po, së një person të shtu njëtë që, adin nuk është të nkuam po, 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 që të adin. Po, po. Që më thamë po, a më konga ke shumë e mirë. Nuk pëta vojnë a rafsh. Kërë kanë dëgjuaj, i ka pëlqy, ta në edhe një në orkestër, kërë kina po, provën e parë, kërë kina bo. Kër e krejtëm, po vjen edhe një grupë, po vjen violiniste, më doke të kepë. Ma bënë, a e ki boti kongën? Po, po, one, shumë ka përqyja. Shumë mirë. One, o, shumë mirë. Po, moj me paramenu malin dhe emocion.